Ju përshëndes edhe njerë shikues të ABC News, jemi bashkë në News Hour, do të njemi me zhvillimet më kryesore të deri tanishme, sistemi drejtësisë po jep shenjat e para pozitive të funksionimit dhe të ndëshkimit të funksionarëve të lartë për korrupsion. Raporti Freedom House për vitin e shkuar vlerëson përparimin modest, por masakron mediat dhe lidhjet e tyre me krimin dhe korrupsionin dhe dezinformimin për inceneratorët dhe parat ruse. Shqipëria ka treguar një përparim të lehtë në luftën e saj kundër korrupsionit. Ky është konkluzioni i raportit të Freedom House që ka analizuar zhvillimet e vendeve gjatë vitit 2022. Shqipëria ishte në kategorinë e regjimeve hibride demokraci në tranzicion. Vlerësimi i përgjithshëm për vendin shënoi një përparim të lehtë gjatë vitit 2022 krahasuar me një vit më parë. Kjo pasi sipas vlerësimeve Shqipëria ka luftuar më fort kundër korrupsionit. Vlerësimi për luftën kundër korrupsionit u rrit nga 2.75 në 3 pik, fal një sër akt akuzash dhe dënimesh të profilit të lartë të ish zyrtarve nga SPAK, si dhe rolit të saj proaktiv në nxitjen e luftës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Lufta kundër korrupsionit është bazuar kryesisht te dënimet e zyrtarve të lartë të vendit. Në raport përmendet dënimi ish ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri, i deputetit Alqi Blako dhe ish ministrit të Mjedisit Lefter Koka. Inceneratorët e mbetjeve ishin tema kryesore e akuzave për korrupsion në Shqipëri gjatë këtij viti. Sipas SPAK, Koka fitoi miliona euro për ndërtimin e impiantit të inceneratorit të Fierit dhe të Elbasanit dhe mund të dënohet me 12 vite burg nëse shpallet fajtor. Kjo bëri që vlerësimi i përgjithshëm të rritet nga 3.75 në 3.79 në një shkallë vlerësimi nga 1 deri në 7 pik, ku 7 është niveli më i lartë i demokracisë. Po ashtu në raport vjen në dukje edhe problematikat që mund të kenë cënuar demokracinë në vend. Përplasjet politike në Partinë Demokratike që solli rikthimin e ish kryeministrit Sali Berisha në skenën politike dhe largimin nga drejtimi i PD-s të Lulzim Bashës, bizotëruan skenën politike të Shqipërisë. Shumica e medjave në Shqipëri zotërohen nga persona biznesi që kanë lidhje të ngushta me politikan ose me organizata të krimit të organizuar. Në raport thuhet se në vitin 2022 emisionet televizive u bën mjeti kryesor për dezinformimin e nxitur nga interesat politike dhe lidhjet e pronarve dhe jo nga provat dhe faktet. Po ashtu gazetaria e lirë ka qenë një çështje që është trajtuar nga raporti i Freedom House. Në mars, pasi Partia Demokratike humbi 6 zgjedhje të parakohshme për kryetar bashkie dhe inteligjenca amerikane zbuloi se partia kishte marrë 500.000 dolar nga Rusia në prag të zgjedhjeve të përgjithshme të 2017-s. Gazetarët pyetën ish kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha nëse ai do t'jepte dorëheqjen dhe do të merrte përgjegjësinë për akuzat për parat ruse. Ai u përgjigj me komente përçmuese. Më pas disa gazetar u ndaluan të ishin pjesë në konferencat e ardhshme për shtyp. Po ashtu në raport thuhet se disa gazetar janë dhënuar verbalisht gjatë pasqyrimit të protestave dhe përplasjeve të dhunshme jashtë selisë së Partisë Demokratike dhe përçarjeve mes Bashës dhe Berishës për kryesinë e partisë. Britania e Madhe do të paguaj të gjitha kostot për riat dhesimin e shqiptarëve. Qeveria shqiptare ka shpjeguar marrëveshjen Rama Sunak, do të riadhesojnë të gjithë ata të cilët janë dënuar në Britani me më shumë se 4 vjet. Ministri i Drejtësisë thotë se qeveria ka gati edhe projektin për një amnisti penale kur ta kërkojë kuvendi. Shqiptarët që janë në burgjet e Anglisë, të dënuar me 4 vjet ose më shumë, do të kthehen në dhe për të shlyer pjesën e ngelur nga dënimi. Qeveria shqiptare dhe ajo britanike kanë detajuar marrëveshjen, ku saktësohet se do të kthehen vetëm ata që pranojnë dhe askush nuk detyrohet të vinë në Shqipëri nëse nuk jep pëlqimin. Të vinë të avuin pjesën e mbetur të dënimit pranë familjarëve dhe të afërmve të tyre. Ju tashmë e dini që ne kemi një numër të konsiderueshëm shqiptarësh të dënuar nga drejtësia britanike, që për vite e vite me radhë nuk kanë kontakte dhe takime me familjarët e tyre. Gjatë dy viteve të ardhshme, Shqipëria do të pranoj aq të dënuar sa të ketë vendet e lira në burgjet tona, por për këtë s'do të ketë kosto shtesë. Marrëveshja nuk krijon asnjë kosto për buxhetin e shtetit, efektivisht për drejtorinë e përgjithshme të burgjeve, sepse të gjitha shpenzimet dhe kostot do të përballohen nga pala britanike për çdo ditë të qëndrimit dhe të vuajtjes së dënimit në Shqipëri.
Mbi popullimi dhe nevoja për shtretër të lirë ka bërë që qeveria të konkretizoj hapat për një amnisti penale për të burgosurit tan. Sigurisht procesi zgjedhor ishte një pengesë që do duhej kaluar për të mos ndikuar në procesin e zgjedhjeve të 14 majit. Sigurisht që kam ngritur një grup pune në drejtorinë e përgjithshme të burgjeve dhe në Ministrinë e Drejtësisë dhe besoj pasi të raportojmë edhe me qeverinë dhe me kuvendin ne do të kemi një projekt të amnistisë në institucionet tona të vujtjes dënimit. Ministri i Drejtësisë nuk dha detaje se kush janë të burgosur do të përfitojnë dhe sa gjerë do të jetë kjo amnisti, por edhe nëse qeveria bëhet gati shpejt, duhet të bëhet gati edhe opozita, pasi ky akt kërkon 84 vota. Shtyhet për herë të tretë, por të fundit seanca gjysore ku duhet të lexojë pretenca në SPAK ndaj Fatmir Mediut për çështjen e Gërdecit. Seanca u shtu sërish për të njëjtin motiv, mungesës së avokatëve mbrojtës. Por në seancën e re që u caktua të mbahet më datë 7 qershor, pretenca për Fatmir Mediut do të lexohet pasi gjykata i caktoi të panderit një avokat falas nga shteti. Gjykate posaçme ka shtyrë për të tretën heradhazi seancën da ish ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu, ndërsa prokuroria më 7 qeshor pritet të lexojë pretencën për akuzat dhe shpërdorimit të detyrës dhe shpërdorim detyre të kryer në bashkëpunim me zinxhirin komandues ushtarak. Shkak për shtyrjen u bë kërkesa avokatëve mbrojtës, Ardian Visha Erik Ligori, që edhe pse dorëzuan në sekretari pretendimet e tyre, gjykata i zvendësoi me avokatin e caktuar kryesisht, Artan Simoni. Kjo ishte hera e dytë që procesi ndaj Mediut nuk zhvilloi me kërkesën e palës mbrojtëse, ndërsa për gjyqtarin Irena Gjoka, pretendimi avokatëve, se kishin probleme shëndetësore dhe se një prej tyre gjende në një tjetër proces, nuk justifikoi. Pas kësaj, gjykata caktoi avokatin Artan Simoni që të përfaqësoi ish-ministrin Mediu në seancën e 7 qeshorit, ku pritet të lexohet edhe pretenca. Fatmir Mediu akuzohet nga prokuroria se ka kryer shkelje në lidhje me procesin e çmilitarizimit dhe çmontimit të municioneve në ambientet e ish brigadës së tankeve në Gërdec. Ka dyshime se Mediu në bashkëpunim me funksionar të tjerë të Ministrisë së Mbrojtjes, si dhe persona që kanë pasur cilësinë e ushtarakut komandues, kanë nxjerr akte nënligjore në kundërshtim me ligjin. Përveç Mediut, SPAK po heton në një tjetër fraksion për korrupsion e pastrim parash në lidhje me kontratat e firmosura për shitjen e municioneve. Në pyetje deri më tani janë marrë Aldo Bum, që ish ministri i drejtësisë së kohës, dhe Shkërzem Berisha, djali i shkryeministrit Sali Berisha. Një mashtruese profesioniste është vënë në pranga pasi kishte përvetësuar mbi gjysmë milioni euro nga të njohur, por edhe njerëz në kërkim të cilëve u premtonte nga investimi në bono thesare deri në lehtësim masash ndëshkimi. 30-vjeçari ka treguar vetë në prokurori pasi ndjeje e kërcënuar nga kriminalët që ajo kishte mashtruar. Një skema shtrimi e ngjashme me ato të filmave është përdorur nga ish zyrtarja e Bankës së Shqipërisë, Milena Deraj, duke përfituar 570.000 euro. 30-vjeçaria nga Tirana u arrestua për mashtrim. Deraj u denoncua në polici nga shoqja e saj, të cilës i kishte marrë shumën prej 230.000 eurosh me argumentin se do të investonte në bono thesar. Parat janë dhënë gjatë një viti dhe kur shoqja e saj ka kuptuar skemën e mashtrimit, është paraqitur në polici për ta denoncuar. Dhe pikërisht këtu hetuesit zbulojnë mashtrimin e radhës që Milena Deraj kishte bërë me persona të tjerë. 30-vjeçaria, teksa merri në pyetje ka deklaruar se ndihej e kërcënuar nga një familje në Shkodër, të cilve u kishte marrë po duke i mashtruar 340.000 euro, duke i premtuar se do të ndihmonte në një proces gjyqësor që ata kishin për një ngjarje kriminale të ndodhur 2 vite më parë në Velipoj. Shumën e parave, mashtruesja profesioniste u a kishte marrë në kohë të ndryshme, Hasan, Abedin dhe shyqyri Veracakut, babajt dhe dy djemve nga Shkodra. 30-vjeçaria Milena Deraj u kishte premtuar se do të ndërhynte tek persona të tjerë për të zgjidhur çështjen e gjyqit dhe për të lehtësuar pozitat që Veracakët kanë për masakrën me 4 të vrarë në Velipoj në vitin 2021, ku viktim mbetën persona nga familja Veracaku dhe Gocaj, si dhe kamarieri 20-vjeçar Musaen Zeneli. Për këtë ngjarje, i arrestuar ishte edhe Hasan Veracaku. Tashmë pas dëshmisë së Derajt, policia ka shpallur në kërkim 3 pjestarët e familjes Veracaku nga Shkodra për kërcënimet që ata i kanë bërë 30-vjeçares, në mënyrë që ajo t'u kthente paratë.
Habib Rexha pranon krimin dhe deklaron para hetuesve se ai e vrau Arjan Gosën prej frikës, pasi ky fundi i kishte thënë se do t'i shuante si fis. Policia ka arrestuar edhe shokun e Habib Rexhës, pasi dyshon se ai e ka ndihmuar të fshihet. Habib Rexha, 31 vjeçari që ekzekutoi me plumb në kokë Arjan Gosën, pas ditën e së dielës, ka deklaruar para grupit hetimor se vrasjen e ka kryer pasi ai dhe familja e tij ndiheshin të kërcënuar dhe jo për arsye të gjakmarrjes. Sipas 31 vjeçarit, Arjan Gosa, kur ishte kthyer nga Italia, ishte shprehur se do ta shuante familjen Rexha. Un jam autori i vrasjes së Arjan Gosës. Vrasje nuk e kam kryer për gjakmarrje, por për arsye se Arjani kur ishte kthyer nga Italia ishte shprehur se do të na shuante si familje. Kësaj un i bëra paraprit. Sa të na vriste ai neve e pashtu udhës që ta vrisja un i pari. Vlezrit e mi dhe baba im nuk ishin fare dieni. Habib Rexha deklaroi para hetuesve edhe planin që kishte për ekzekutimin Arjan Gosës. E dija që Arjani pinte kafe tek lokali pranë shtëpisë së tij, shkova e qellova dhe më pas u largova në drejtim të Durrësit. Pistoletën e hodha në afërsi të pistës Iliria në Durrës tek disa gurë. Ndërkohë policia ka gjetur pistoletën në vendin që rrëfeu Habib Rexha dhe ka dërguar armën në laboratorin kriminalistik për ekspertizë balistike. Pakur pas shoqërimit, policia Kavajës arrestoi për këtë ngjarje edhe 29 vjeçarin Ervis Kurti, shokun e Habib Rexhës, në akuzën e përkrahjes së autorit të krimit. Sipas policisë, Kurti ka ndihmuar Rexhën që të arratiset pas krimit, por 29 vjeçari i ka mohuar këtë akuzë, duke thënë se nuk ishte në dieni të këtij atentati. Të njëjtën gjë ka rrëfyer para hetuesve për shokun e tij, edhe Habib Rexha. Ai ka pohuar që Ervis Kurti nuk ishte në dieni dhe nuk ka lidhje me krimin. Të rinjt po bëhen agresiv nga rrjetet sociale. Alarmi vjen nga prokurorët, të cilët thonë se shumë aksidente apo vepra të tjera penale që janë popullore mes të rinjve në TikTok apo Instagram i frymëzojnë ata. Prokurori Elbasanit thosë se kjo ka sjell jo rritje të numrit të krimeve, por të nivelit të tyre të agresivitetit. Drejtuesi i prokurorisë Elbasanit Kreshni Kajazi thotë se pjesa më e madhe krimeve me autor të mitur e kanë zanafillën në rrjetet sociale. Ai tregon se ka pasur raportime të shpeshta mbi zënë katërinjsh që nisin online e përfundojnë me pasoja të rënda. Përveç konflikteve fizike apo konflikteve që ndodhin në realitetin objektiv, natyrisht ka dhe përplasje apo konflikte që ndodhin, krijohen dhe zhvillohen në rrjetet sociale. Referuar Elbasanit nuk ka rritje të numrit të rinjve të cilët përfshihen në vepra penale, por rezulton se ata janë më agresiv në kryerjen e tyre. Kjo tregon natyrisht për një, le themi, agravim të situatës përsa e përdakon kriminalitetit të miturve, dhe natyrisht sjell si detyrë që kjo formë ose kjo tipologji kriminaliteti duhet marrë seriozisht dhe duhet analizuar në mënyrë që të nxjerrë mësimet. Ajazi sqaron se të miturit mbajnë përgjegjësi penale për veprat e kryera, por për shkak të moshës ka disa lehtësira. Një ndër favorizimet është masa e dënimit. Lloj dënimit, pra nuk mund të dënojmë me burgim përjetshëm, ashtu si kundër të masa e dënimit që është gjysma e dënimit që mund t'jepi për një të rritur që dëkurente të njëjtën vepër penale. Për të mbajtur të rinjt larg telasheve me ligjin kërkohet kujdes i shtuar nga familjet dhe institucionet arsimore. Mos raportimi apo mos njoftimi, mos marrja e masave për të njoftuar familjen, për të njoftuar agjencitë ligjzbatuese, policinë e kështu me radhë, sjell një pasojë shumë negative sepse ka ndodhur raste, fatkeqësisht rasti i Gramshit është ilustrues për këtë që unë po them. Në më pak se një vit, Elbasani është ronditur nga dy ngjarje të rënda kriminale. Në gusht të vitit të shkuar, një njeri mbeti viktim pas një sherri për rrjetet sociale, ndërsa këtë maj, një 16 vjeçar u vra nga bashkëmoshatar të tij për një konflikt të nisur online. Partia Demokratike dhe Sali Berisha vazhdojnë kacafytjen mes tyre pas disfatës së përbashkët më 14 maj. Foltoret e Partia Demokratike sot garuan ashpër se kush do të grumbullonte më tepër deputet në dy mbledhje që ato i zhvilluan paralel para ditën e sotme. Por kush e fitoi këtë garë mes dy pjesëve humbëse të Partisë Demokratike? Do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me kolegen tonë, Erneta Shevroja, e cila në fakt e ka ndjekur nga afër të dyja këto zhvillime në të dyja pjesët e Partisë Demokratike. Erneta, të përshëndes. Përshëndetje Fabiola. Si përfundoi kjo garë në play-offin e Partisë Demokratike sot? Kush prej grupimeve mblodhi më tepër deputet? Kush fitoi, le të themi?
Nëse i krahasojmë numrat e deputetëve që morën pjesë në secilën prej grupeve parlamentare, Gazmend Bardhi, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, është ai i cili dhe gjithashtu kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, është ai që ka fituar në raport me grupin Sali Berisha. Në mbledhjen e thirrur nga Gazmend Bardhi ditën e sotme ishin të pranishëm 18 deputetë, ndërkohë që në grupin e Berishës ishin të pranishëm vetëm 14 deputet. Pra, me shifra tregojnë që ka një dominancë në grupin parlamentar të Partisë Demokratike, i cili mbështet Gazmend Bardhin në këto dy pjesë të Partisë Demokratike. Dhe kush mungoi? Kush ishin ata deputet që nuk morën pjesë në këto mbledhje? Ka pasur mungesa në fakt në të dyja grupe, si në grupin e Bardhit, ashtu edhe në atë të Berishës. Sa i përket grupit të Gazmend Bardhit, munguan ditën e sotme Kreshnik Çollaku, Oriela Nebiaj, Helidon Bushati dhe gjithashtu Ramadan Lika. Në fakt ishte me interes për të parë lëvizja që do të mund të Ramadan Lika, kjo pasi në fushatën zgjedhore për 14 maj, a ju angazhua në kratë të Berishës dhe gjithashtu në kratë të kandidatit të ti për malsinë e madhe në thuajse të gjitha takimet. Pritej me interes nëse do të kishte një lëvizje ndryshe të Ramadan Likës, i cili deri para fushate ka marrë pjesë në mbledhjet e thirrura prej grupit zyrtar të Partisë Demokratike, megjithatë ai mungoi në të dyja këto mbledhje. Ndërkohë që nga ana e grupit të Berishës munguan 3 deputet, që ishte Flamur Noka, ai mori pjesë ditën e djeshme në mbledhjen e kryesisë, Oert Bylykbash, i cili ndodhet jashtë vendit, dhe gjithashtu një mungesë tjetër ishte deputeti Suf Çela, i cili po ashtu mori pjesë në mbledhjen e djeshme të kryesisë së thirrur nga Berisha. Erneta, ka patur një deklaratë të zonjës Tabaku më njëherë pas përfundimit të mbledhjes, e ndjekim dhe rikthehemi sërish bashkë me lidhja. Pati diskutime në lidhe me seancën e nesërme, po njëkohësisht edhe me situatën politike në vend. Unë besoj që ne nuk mund sillemi sikur s'ka ndodhur asgjë dhe sigurisht që diskutimet lidheshin edhe me situatën që ndodhet Partia Demokratike dhe vendimet që ne kemi përpara për të marrë. Opozita shqiptare ka përjetuar me 14 maj një humbje që në konsideratën tonë është nga më të thellat e 30 viteve të fundit. Dhe që ne të marrim vendime se si do ecim përpara, se si do të veprohet, unë besoj që kemi nevojë që të kuptojmë realisht çfarë ka ndodhur. Si ka mundësi që arritëm në këtë rezultat, së pari dhe së dyti, kemi nevojë që të nisim një tur dëgjesi, një tur reflektimi me të gjithë demokratët, po njëkohësisht me të gjithë qytetarët shqiptar për të kuptuar se si mund të ringrihemi. Unë besoj që deputetët e Partisë Demokratike janë shumë të ndërgjegjshëm edhe për pozicionin që ato kanë, po edhe për vendimet e rëndësishme që ne kemi përpara dhe kanë të gjithë vullnetin dhe angazhimin për të dalë nga kjo situatë. Unë besoj që çdo gjë sot do bëhet në konsultim me të gjithë deputetët. Çdo vendim që do të merret bashkarisht. Unë jam duke u konsultuar me anëtarët e kryesisë, me deputetët se kush është rruga më e mirë dhe rëndësishme është që mos përsëriten gabimet e të shkuarës. Gabimet e të shkuarës duke nisur së pari me kuptimin e problemeve që kemi ne dhe duke nisur së dyti me nxitimin. Ja detyrohemi këtë demokratëve, ja detyrohemi këtë shqiptarëve që të kemi përgjegjësinë maksimale për marrjen e vendimeve. Erneta, edhe një pyetje për zonjën Tabaku, a do të mundet ajo të ushtrojë të gjitha funksionet e saj në Partinë Demokratike duke marrë parasysh se në çfarë gjendje ndodhet sot Partia Demokratike? Në fakt, zonja Tabaku ka përpara së pari një vendim të rëndësishëm për të marrë. Nëse ajo do të pranoj propozimin e sekretarit përgjithshëm Gazmend Bardhi për të ushtruar kompetencat e kryetarës së përkohshme, pra deri në zgjedhjen e kryetarit të Partisë Demokratike. Nga ajo që mund të që arrim të lexojmë nga deklarata që dha pak më përpara zonja Tabaku pas mbledhjes ditën e sotme, ishte që ajo është duke bërë një konsultim, pra vendimi i saj do të varet nga konsultimet dhe nga propozimet që do të marrë nga anëtarët e kryesisë së Partisë Demokratike, por gjithashtu dhe nga mendimet dhe qëndrimet që do të kenë deputetët e Partisë Demokratike të grupit ku ajo bën pjesë, pra të grupit zyrtar të Partisë Demokratike.
politike. Gjithashtu, foli edhe për nevoj për të konsultuar me të gjithë bazën demokrate për problemet që po has Partia Demokratika aktualisht dhe pas të rezultatit të zgjedhjeve të 14 majt. Pra, nëse shikohet një lexim i përgjithshëm, duket sikur zonja Tabaku nuk ka një jo për të marrë kompetencat e kryetares përkohshme, por më shumë gjasat paktën nga leximi kshu rezulton për të pranuar postin e drejtuesës së përkohshme të Partisë Demokratike dhe më pas për të futur Partinë Demokratike në proces zgjedhjesh. Por megjithatë ajo e theksoi edhe faktin që duhet të bëhen konsultime me demokratët dhe nuk duhet të përsëriten gabimet e së shkuarës ku ka vendime të nxituara dhe gjithashtu vendime të cilat nuk janë të konsultuara. Po. Kur zonja Tabaku thot do të konsultohemi me deputet demokrat, e ka këtu fjalën edhe për ata deputetët cilët mbështesin zotin Berisha, pra që janë pjesë e foltores? Në fakt nuk pati një qartësim më shumë nga ana e saj sa i përket kësaj deklarate, por më shumë se sa deputetët të paktën për pozicionin e zonjës Tabaku, më shumë se për deputetët e grupit Berisha, janë të rëndësishme mendimet e deputetëve të cilat janë pjesë e grupit parlamentar zyrtar. Kjo pasi Berisha ka thënë që nuk ka tërheqje nga ana e tij sa i përket postit të drejtuesit të foltores ose të selis blu dhe gjithashtu të grupit që e mbështet, por nga ana tjetër ka një proces zgjedhje ku do të përfshihet Partia Demokratike dhe përpasoj do të duhet të merren vendime nga ana e zonjës Tabaku dhe të cilat prekin vetëm Partinë Demokratike zyrtare ose Partinë Demokratike me antarët e saj mbështetës. Dhe për këtë arsye më shumë janë të vleshme mendime dhe qëndrimet që do të duhet të marrin Partia Demokratike zyrtare e cila ka një javë që nuk ka një drejtues në krye të saj pasi të mërkurën e javës që shkoi zoti Enkelej Dalibeaj dha dorëheqjen nga kreu i komanduar. Ndërkohë Erneta duket se po realizohet një profeci. Lurzim Basha rikthehet në publik. Për çfarë bëhet fjalë konkretisht? Lurzim Basha ditën e sotme, duke se ka një rikthim të gjithë demokratëve në fakt, duke mbajtur dhe qëndrimet e tyre dhe gjithashtu edhe mbledhjet përkatëse, edhe Lurzim Basha pas tyre mbledhjeve zyrtare në të dyja grupeve, kemi edhe një takim tjetër, një rikthim të Lurzim Bashës më shumë, pas një kohe të gjatë që është inaktiv në politikë. Ai do të zhvilloj një takim me të rinjt në një nga hotelet e Tiranës, pra na nuk bëhet fjalë në selitë përkatëse të partisë, por apo në institucionet, si që është edhe kryesia ku ditën e sot me Gazmend Bardhi thirri deputetet për mbledhje, por në një ambient neutral, ku a i do të zhvilloj një takim me të rinj demokrat. Do pritet shikohet se qëfar planesh ka Lulzim Bashë, ka një plan për të rikthyer aktiv në Partinë Demokratike, ndoshta edhe duke garuar për postin e kryetarit, apo janë takime të cilat janë të një natyre tjetër, thjesht për reaktivizimin e tij edhe në postin e deputetit. Edhe tek një mundësi për rikthimin e tij në kryet Partisë Demokratike, ditën e djeshme Jozefina Topalli ka qenë e para që shprehu kundër rikthimit të Bashës në kryet të Partisë Demokratike. Ti Erneta sot i ke ndjekur të dyja mbledhjet. Çfarë thon deputetët e tjerë për një rikthim të mundshëm të tij? Në fakt nuk është vetëm Jozefina Topalli ajo e cila shprehet kundër rikthimit të Lulzim Bashës sërish në krye të Partisë Demokratike, ka edhe zëra të tjerë. Ditën e sotme kemi pyetur disa prej deputetëve dhe konkretisht Sajmir Koreshi dhe gjithashtu Dashnor Sula u shprehën kundër rikthimit të Bashës në krye të Partisë Demokratike me argumentin se rikthimi i tij thjesht do të nxis vazhdimin e konfliktit brenda Partisë Demokratike dhe nuk do të shërbejë për bashkimin e Partisë Demokratike që si pas tyre deputetve duhet të jetë prioritet i tyre për të parë Partia Demokratike si një alternativ në zgjedhjet e afërta të 25 të vitit 2025. Ndërko, një qëndrim tjetër të kundërt kam bajtur kreu i komanduar i dorhequr Enkelej Dalibeaj i cili ka thonë që se cili ka të drejt të kandidoj dhe është ajo, është antarësia ajo e cila do të vendosë në fund nëse mund të apranoj Lulzim Bashën sërish në kryet e Partisë Demokratike apo do të refuzoj një gjë të tjetë. Janë zhvillime, Fabiola, dhe cilët sa po kanë filluar dhe të shohim se cili do të jetë fundi. Nuk është një grup, janë disa grupe
të cilat shprehen se duhet reflektim dhe duhet bashkim, por deri më tani nuk ka rrugë të cilat i bashkojnë të dyja grupet. Ernita, le të ndjekim pak mendimet e deputetëve sa i përket rikthimit të zotit Basha. Sot që është e rëndësishme të ketë një parti demokratike e cila nuk varet nga emrat se kush janë. Janë rregullat, janë standardet, është e drejta e zgjedhjes verbal. Por në sa herë duhet të ta them, përgjigja më e pastër dhe më e qartë se sa kjo, është ajo që unë kam thënë gjithkohës. Që nuk jeni apo jeni. Një parti e cila nuk do duhet të jetë në varësi të emrave individual. Kaq e thjeshtë është. Rregulla, standarde, anëtarësi, shkrifërimi i partisë. Kjo është çfarë kërkohet sot. Të tre këta zotrinë, pavarësisht se kanë qenë kanë drejtuar Partinë Demokratike, unë mendoj që kanë marrë koston elektorat. Kjo do përkthehet në të njëjtën histori mendoj unë, kështu që nuk do të hapesh. Ne presim që të bashkojmë Partinë Demokratike dhe këto lëvizje me ne deputetët as ta ka thënë njëri dhe as na ka sinjalizuar. Nuk duhet të ketë rikthim në Partinë Demokratike, në kuptimin në drejtimin e Partinë Demokratike. Por shumë mirë pritur, pa diskutim për të dhënë kontributin e tij, sepse në fund është deputeti i Partisë Demokratike, ka një të shkuar si ish-kryetari i Partisë Demokratike, por nëse ne duam që ta lëmë konfliktin e hapur, sigurisht kjo do ishte një zgjedhje gabime dhe kjo përgjatë 2 viteve u demonstrua që sherrri i nisur nga 9 shtatori deri më sot, solli të pasojë katastrofike për zgjedhjet e 14 majit. Erneta, edhe një pyetje të fundit, a du të ndjekësh takimin që zoti Basha ka në orën 17? Pa tjetër, do të ndjekim dhe me interes presim që të ketë edhe një prononcim nga ana e tij, të paktën ne do të jemi aty për ta pyetur se cili është qëllimi i takimit ditën e sotme dhe çfarë do të jenë planet e tij. Aja është në plan rikthimi në krye të Partisë Demokratike apo është thjesht një riaktivizim i Lulzim Bashës në politikën shqiptare në postin e deputetit. Do të jenë pyetje të cilat ne do mundohemi t'ia bëjmë Lulzim Bashës, megjithatë të shohim se sa edhe ai do t'jeti gatshëm për të na u përgjigjur. Erneta, të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë. Faleminderit juve. Mirë, ne do të kemi një shkëputje të shkurtër të rikthehemi pas në studio me të tjera zhvillime. Mirë, jemi rikthyer në studio, vjoj me lajmet. Shërbimi i sekretit shqiptar ishte informuar nga amerikanët se Sali Berisha ishte kundër pavarësisë së Kosovës në 1995, kur ai ishte president. Këtë informacion e ndau në studion e ABC News Fatos Klosi, ish kreu i shërbimit informativ shqiptar, i cili komentoi edhe dokumentet e CIA-s, të cilat u publikuan ditën e djeshme ekskluzivisht në ABC News. Fatos Klosi thot se dokumenti i deklasifikuar i CIA-s që publikoi ekskluzivisht ABC News të martën është vetëm maja e icebergut të dhënave të tjera që pritet të zbulohen. Ky dokument që daton në vitin 1995 tregon se Berisha nuk e donte pavarësinë e Kosovës. Tani mua vjen mirë që dhe CIA vendosi të hap letrat e saj, aq sa mund të hapen, ka shumë më tepër informacione. Them që gjithmonë ai ka qenë në anën negative të mbështetjes së pavarësisë Kosovës. Ndërkohë që marrëdhëniet me Rugovën kanë qenë problematike. Kështu që Berisha gjithmonë ka luajtur kartën e patriotizmit e sikur interesohesh për ta. Por një gjë është, burrave të mëdhenj nuk i shifen llafet. Burrave që pretendojnë të jetë mëdhenj, u shifen veprat. Klosi tha në intervistën për ABC News se gjatë kohës kur ishte president, Berisha ka pastruar nga shika dhe dokumenta në interes të tij apo të miqve që zgjodhi të marrë aso kohë në PD. Sipas tij ka ardhur koha që drejtësia të veprojë edhe për Berishën. Fillon ulja e çmimeve të shfrenuara të banesave. Në gjysmën e dytë të vitit të kaluar, çmimet utkurën me 9% krahasuar me 6 muajt e parë të vitit 2022. Agjencitë thonë se trendi në zbritje do të vazhdojë edhe këtë vit për shkak të uljes së kërkesës në tregun vendas. Çmimet e apartamenteve nuk pritet të pësojnë rritje në një periudhë afat shkurtër, kështu shprehen ekspertët imobiliar, sipas të cilëve është kërkesë oferta në treg, ajo që përcakton nivelin e çmimeve. Përsa kohë që kemi kaluar me sukses tremujorin e parë, duke ditur që gjatë muajit maj, edhe në vijim, kemi një prezencë të shtuar
të turistëve tuaj, të cilët kthehen për herë të dytë apo për herë të tretë në Shqipëri, ne besojmë që edhe këtë muaj tregu pasurie paluajshme do të performojë. Pra sot këto çmime që kemi dy shifrore të rritura, me 12 apo me 15%, një pjesë është për shkak të tatimit të transaksionit për pasuri të paluajshme. Kemi sugjeruar shumë që duhet të ketë një regjistër të pasurive paluajshme që bën gjurmueshmërinë e pasurive paluajshme që në momentin kur merret leje ndërtimi deri në përfundim, duke ndjekur të gjitha transaksionet që ndodhin me këto pasuri. Sipas Bankës së Shqipërisë, shtrëntimi i banesave u frenua në 6 mujorin e 2 të vitit 2022. Për herë të parë që nga viti 2015, indeksi Fisher i çmimit të banesave shënon një rënje me 9% në këtë periudhë, por sërish mbetet 17% më i lartë, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Banka Qendrore vlerëson se rritja e çmimeve mund të ketë hyrë në një fazë normalizimi, pas rritjes së fortë me 28.4% në pjesën e parë të vitit të shkuar, një luhati e fortë kjo në një periudhë një vjeçare. Më e paqartë panorama për ecurinë e sektorit bëhet edhe në kushtet e mungesës së një regjistri të dhënash me pronat e shitura dhe ato të pashitura në vend. Pagat në sektorin privat janë rritur me rreth 14%, në këtë përfundim ka dalë raporti i Bankës së Shqipërisë, ndërkohë që supermarketet shpjegojnë se rritjet e pagave janë bërë prej mungesës së fuqisë punëtore dhe jo nga performanca e mirë në punë. Bizneset shqiptare kanë rritur pagat për të mos lejuar punonjësit që të largohen, dhe kjo tendencë pritet të vijojë edhe përgjatë këtij viti. Paga mesatare në privat rezulton se ka pësuar një rritje me 14% gjatë vitit 2022, e ndikuar nga mungesa e punonjësve të kualifikuar. Sipas një vërojtimi të Bankës së Shqipërisë, kjo ka detyruar rreth 50% të sipërmarrjeve që të rrisin pagat. Vetëm 14 deri në 20% e kompanive kanë miratuar rritje pagash bazuar në bazë të performancës së stafit. Bizneset deklarojnë se mungesa e fuqisë punëtore është kthyer në një problem serioz në zhvillimin e aktivitetit të tyre. Ky ngjelet problemi kryesor, puna stafit, punojës vendas nuk ka, edhe pse pagat kanë arritur, ne paguim paga shumë të mira sektorit turizmit, po mundohemi të marrim kontot kuaj, por procedurat janë shumë afatgjate. Punë e paga ne e kena qumë bia të minimalen që ka vendosë qeveria, mos të njerëzit se nuk paguin hotelet, ne jene dhe i paguin bi 500.000 lek punojnësit. Në raportin e Bankës së Shqipërisë, dedikuar tregut të punës, problematikat më të mprejta në procesin e punësimit konsistojnë në mos përputhjen e aftësive profesionale me kërkesat e vendeve të punës dhe në mos dakordësi për nivelin e pagës në rreth 70% të rasteve. Bizneset evidentojnë si problem mungesën e ofertës në tregun e punës, por edhe emigracionin. Në tunelin e Llogaras, shpejtësia e qarkullimit do të jetë nga 50 deri në 80 km në orë. Tuneli do të jetë 6 km i gjatë dhe pritet të përfundoj verën e ardhshme. Ministra e Infrastrukturës, Belinda Balluku, tha se tuneli do të përshkohet në vetëm 10 minuta. Tuneli i Llogaras pritet të përfundoj në qershor të vitit të ardhshëm duke u hapur për qarkullimin e automjeteve. Zëvendës kryeministria, njëkohësisht ministra e infrastrukturës Belinda Balluku, inspektoi punimet të cilat po ecin me ritme të shpejta, ndërsa theksoi se tuneli po ndërtohet me standarde të më të mira ndërkombëtare. Përveç tunelit kryesor, aty prej 6 kilometrash kemi edhe tunelin ndihmës prej 5 kilometra e 450 metra, i cili lidhet njëri me tjetrin me 11 hyrje dalje. Dhe jo vetëm kaq, por nga ana tjetër, siç tha dhe drejtori, kemi 6-6 pushime për gjitha automjete që për defekte, për problematika, për lodhje, etjer, do kërkojnë që të qëndrojnë jashtë rrugës dhe jashtë ecjes në tunel. Ky është një tunel që plotëson të gjitha parametrat e sigurisë rrugore, sipas kritereve të Bashkimit Evropian. Balluku tha se në pranverën e vitit të ardhshëm do të përfundojnë njësër projektesh të rëndësishme infrastrukturore në jug. Shumë rëndësishme që të themi që ky tunel kur të përfundohet, ashtu si që e kemi premtuar, pra në qershor të 2024-s, të gjitha veprat infrastrukturore të jugut të Shqipërisë do jenë të ndërlidhura. Bypassi i Vlorës do jetë ndërlidhur si me rrugën e aeroportit, pra ajo rrugë e cila del në autostradën Fier-Vlorë, do të jetë i lidhur edhe me koncesionin
stacionin Orikum Dukat dhe Orikum Dukati do t'jeti lidhur me hyrjen e tunelit të Llogaras dhe ndërkohë dalja e Palasës do t'jeti lidhur me rrugën Palas Dërmi. Qërkullimi automjeteve në tunelin e Llogaras është parashikuar që të bëhet me një shpejtësi prej 50 deri në 80 km në orë me një karexhat me 2 sense lëvizjeje dhe kjo rrugë pritet të shkurtoj kohën e kalimit në qafën e Llogaras në 10 minuta. Katari do të financoj një tjetër shesh në Tiran pas të sheshit Skënderbej. Qeveria e Katarit miratoi grantin për 11 milion euro për ndërtimin e sheshit në fund të bulevardit të ri në zonën e Paskuqanit. Kryeqyteti do të ketë një tjetër hapësirë të gjelbër e cila do të ndërtohet në bulevardin e ri. Ky projekt ka vlerën e 11 milion eurove dhe do të financohet nga qeveria e Katarit. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj tha se ky financim vjen në vazhdim e disa projekteve të tjera nga ky shtet. Qeveria e Katarit na ka akorduar një grant për 11 milion eurosh për sheshin përfundimtar tek bulevardi i ri. Një shesh që do të jetë një bashkëpunim mes Bashkisë Tiranës edhe qeverisë së Katarit, një shesh i cili është projektuar nga Studio Grimshaw, një shesh i cili në mënyrë solemne mbyll bulevardin e ri, aty ku ne ndajemi me Kamzën, dhe një shesh që ashtu siç ka shesh ceremonial në anën jugore të bulevardit, që është shesh në Tereza, kemi një qendër që është shesh Skënderbej dhe sheshi që do të bëjmë me Katarin do të jetë në fund bulevardit të ri. Sipas kryebashkiakut, me këtë shesh të ri merr formë Tirana shekullit të ardhshëm. Më vjen mirë që do kemi vërtet një punë monumentale në bulevardin e ri të Tiranës, ku praktikisht do marri formë Tirana e 100 viteve që vijnë. Aty ne kemi parashikuar që të kalojnë bashkinë e re, kemi parashikuar të kalojnë gjykatat, të kalojnë prokuroria, të kalojnë disa nga ndërtesat të rëndësishme siç është pallati i ri koncerteve apo dhe muzeu i artit modern dhe mbyllja me atë shesh spektakolar të Katarit. Sheshi i ri do të ndërtohet në pjesën fundore të bulevardit të ri përgjatë lumit të Tiranës dhe do të ketë disa hapësira pedonale për qytetarët. Mbyllja e disa gjykatave në rrethe ka sjell vështirësitë para për qytetarët. ABC News sjell historinë e Imer Alimulajt, i cili ka udhëtuar nga Tropoja deri në Kukës për të marrë drejtësi për vitet e pensioneve që nuk i janë njohur. Me dokumente në duar, Imer Alimulaj nga Tropoja e qëndron para dyerve të gjykatës së Kukësit. Pas mbylljes së gjykatës së Tropojës, edhe çështja e tij është transferuar në institucionin e këtij qyteti. Ndodhem për arsye se ka qenë gjykata në rreth metropolit se kanë sjellë këtu. Edhe unë kam aplikuar për njësi viteve të punë që kam punuar. 60 vjeçari tregon se tani kostot i kanë më të larta teksa i druhet zvaritjes së proceseve gjyqësore. Bashkëta detyrore me marë bërgjë, me ardhë. I 30.000 leshet nuk ta mbyllë në aftë. Ata që janë në distancë më të largët, thonë se nëse nuk mbarojnë punë brenda ditës, do të detyrohen të flenë në hotele. Se do të me paguë, plus sa do të parë këtu nuk dikur, sa shkojnë sa në sa gjyqësore. Ose do flenë në hotele, ose do shkojnë në shtëpi prapë. Po prapë, e me ardhë prapë. Prej 1 majit, në bazë të reformës gjyqësore, 9 gjykata të shkallës së parë në të gjithë vendin mbyllën dyert, bashkë me të ushkrinë edhe prokurorit përkatëse. Në këto institucione të mbyllura do të mbahen hapur sportelet për të depozituar padit që më pas delegohen për gjykim dhe hetim në gjykatat e tjera. Nisin përgatitjet e para të maturës shtetërore që mbahet pas një jave. Testet do të zhvillohen kryesisht në palestrat mëdha. Në këtë korridor, maturantët e gjimnazit Ibrahim Rugova në Kamës do t'i nështrohen provimeve të maturës shtetërore. Testimi këtë vit do të zhvillohet në mjediset të ngjashme. Nga rreth 150 qendra provimi, 100 janë palestra të shkollave. Afro një javë nga nisja e maturës shtetërore, drejtues të gjimnazeve tregojnë masat e marra për të shmangur kopjen dhe keq administrimin. Të gjitha provimet e maturës shtetërore do të zhvillohen në ambiente të hapura, të survejuara nga kamerat. Kjo për të shmangur ndikimin e nxënësve tek njëri tjetri. Distanca e nxënësve nga njëri tjetri duhet të jetë 1.2 metër në çdo drejtim. Modele tezash janë shpërndarë nga Ministria e Arsimit për të gjitha lëndët
që janë provim maturë shtetërore dhe ne këto lloj modele testesh i kemi aplikuar në paratestin që është zhvilluar në ambientin e shkollës, fikse në atë ambient ku nxënësit do t'i nështrohen pastaj edhe provimit të maturës. Ndërkohë maturantët po vijojnë konsultimet. Mësuesi i tregojnë se testet përgatitore i kanë ofruar një panoramë të qartë rreth tezave të provimeve. Është tamam një përsëritje e 3 viteve të kaluara. Ndryshimi ka teza këtë vit nga teza e vitit të shkuar. 3 vitet e fundit ka qenë me 3 pjesë letërsia të paktën. Këtë vit është vetëm me 2 pjesë, teksti pjesa gjysore ose teksti jo letrar dhe pjesa letrare. Me të njëjtën shumë pikësh nuk ka lëvizur, ka një pesh të vogël nëse mund ta themi të pyetjeve me qarkim, ndërsa pjesa tjetër të paktën të letërsia është me zhvillim. Gjimnazistët nuk i fshehin emocionet, por as synimin për të vijuar universitetin në degë që kërkohen nga tregu evropian i punës. Ndihemi sa të stresuar, sa të entuziazmuar. Unë kam zgjedhur biologjin. Çfarë do të vazhdosh? Dëshiroj për dentiste. Nuk është që kam ashtu me stres pjesën e provimeve, më shumë kam halë në gjyletërsis që nuk është një provim eksakt se sa për pjesën e shkencave, por besoj se do dalë mirë dhe aty. Qëfar ke zgjedhur? Unë kam zgjedhur fizikën. Qëfar do të vazhdosh? Dua të vazhdoj për inxhinieri informatike. Matematika është pak më e vështira nga gjitha dhe pse po punojmë pa fund, shpresoj të dalim ashtu si duam ne dalim. Dua ta vazhdoj informatikë ekonomike, shpresoj ta kap. Nuk i kam marrë me shumë stres, sepse edhe mësuesit nuk na kanë lënë që ta përjetojmë stresin e këtyre provimeve. Provimet e maturës nisin më 1 qershor me gjuhën në huaj, vijojnë 6 ditë më pas me gjuhën shqipe, më 13 qershor me matematikën dhe mbyllen me 19 qershor me lëndën me zgjedhje. Përveç testimet në mjediset të mëdha, risi këtë vit është edhe mundësia e rikorrigjimit të testit për nxënësit që kanë kontestime. Në Shëngjim po mbahet Unum Festival për të tretin vit radhës e ky event artistik mbështetet nga One Albania për 6 ditë dhe 6 net pjesëmarrës do të mund të shijojë një eksperiencë të paharruar. Për të tretin vit radhazi One Albania mbështet Unum Festival, si një iniciative vazhdueshme për të gjallëruar me aktivitete skenën kulturore shqiptare. Në konferencën e shtypit të rastit ishin të pranishëm drejtuesit ekzekutiv të kompanisë One Albania, përfaqësues nga Ministria e Turizmit, Bashkia e Qytetit të Lezhës dhe personalitete të medias. Gjatë fjalës së tij, Athanasios Paraskevas, drejtori komercial për One Albania, theksoi partneritetin e qëndrueshëm mes aktorëve të përfshirë, duke thënë se organizimet të tilla ofrojnë një platformë të plotë për artistët vendas, që ata të shfaqin talentin e tyre para audiencës ndërkombëtare. I'm very happy to be here today. Jam shumë i lumtur që jam këtu sot së bashku me të gjithë ju në mbështetje të festivalit Unum, i cili nuk është thjesht një aktivitet kulturor, por një forum ndërkombëtar artistësh dhe talentesh që krijojnë dhe pasurojnë skenat kulturore vendase dhe rajonale. Me krenari do të vazhdojmë të jemi një dorë ndihmëse për veprën e admirueshme artistike këtu në Shëngjin të Lezhës. Do të doja t'ju ftoja të gjithëve të jetoni në maksimum aventurën Unum dhe të bëheni njësh me artistët dhe aktivitetet tona. Por shafoni natyrën befasuese dhe njerëzit e bukur që japin energji këtij projekti artistik mbreslënës dhe ndajini të gjitha momentet magnitëse përmes rrjetit celular më të mirë shqiptar, Rrjetin One. Në mbyllje të konferencës, Paraskevas i ftoi të gjithë për të përjetuar nga afër eksperiencën unike që Unum fal dhe për të bërë një me aktivitetet e larmishme që do të organizohen gjatë 5 ditëve të mbushura me muzikë dhe shumë energji. Ishte gjithçka e përgatitur për News Hour edhe për sot, për më tepër u njoftoj të klikoni në webin ton abcnews.al për të marrë atë informacione mbi gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. E po ashtu mund të na ndiqni edhe në valët e radios 105 FM. Në orën 16 do të jeni si çdo ditë me kolegen Linda Karadaku në hapësirën e saj Balkan Update, ndërkohë bashkëndajemi këtu, ju vazhdoni të qëndroni me ABC.